7 qershor 421, perandori i perandorisë bizantine Teodosiusi i dytë u martua me Aelia Eudocia, e cila kishte lindur në Athinë. 7 qershor 1099, kryqëzata e parë fillon rrethimin e Jeruzalemit, ai do të zgjaste deri në 15 qershor të atij viti. 7 qershor 1494, Spanja dhe Portugalia nënshkruajnë traktatin e Tordelias, që ndan botën e re ose Amerikën e sotme mes dy shteteve. 7 qershor 1788, shënohet fillimi i revolucionit francez. Ajo ishte një periudhë radikale dhe e dhunshme me trazira sociale, politike dhe kulturore që zgjati deri në 1799. 7 qershor 1862, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe nënshkruan një marrëveshje me anë të së cilës ndaluan tregtinë e skllevërve. 7 qershor 1892, Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan Benjamin Harrison u bë presidenti i parë amerikan që merr pjesë në një ndeshje bejsbolli. 7 qershor 1914, anija e parë arrin të kalojë nëpër ngushticën e kanalit të Panamas në Amerikën e Jugut. 7 qershor 1919, fillon revolta e 7 qershorit në Malt, ku trupat britanike hapën zjarr mbi turmën e parmatosur duke vrarë 4 persona. 7 qershor 1927, Itali, Bashkimi i Fortunato, Alba dhe Roma çojnë në krimin e klubit sportiv të Romës, ose si shënjë ndryshe Asociazione Sportiva di Roma. 7 qershor 1929, Itali, qyteti i Vatikanit arrin të marrë pavarësinë dhe të bëhet një shtet sovran dhe i pavarur. 7 qershor 1938, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aeroplani Douglas DC-4 arrin të përfundoj me sukses fluturimin e tij të parë. 7 qershor 1942, lufta e dytë botërore, trupat ushtarake japoneze zbarkuan në ishuj të Attu, Kiska dhe Aleutian. 7 qershor 1945, Mbreti Hakoni i shtati Norvegjisë kthehet në familjen e tij në Oslo pas 5 vitesh qëndrimi larg vendit.